Në opinion është hapur debati i gabuar. Nuk është çështja nëse Shqipëria do t'i fillojë bisedimet ose jo, por se ne a do t'i fillojmë bisedimet duke vlerësuar se i kemi plotësuar të gjitha kriteret e nevojshme. Kështu deklaroi ministri i punëve të jashtme Bujar Osmani nga ngjarja për shënimin e ditës së Europës, në të cilën morën pjesë vetëm studentë, ndërsa nuk janë parë përfaqësues të delegacionit të BE-s në Shkup. Osmani deklaroi se nëpërmjet studentëve duan që të çojnë mesazhin deri në Bruksel se vendi meriton të fillojë bisedimet. Sipas tij, Maqedonia e Veriut do të vazhdojë të mbetet në paketë me Shqiprinë për fillim të bisedimeve. Unë mendoj se nuk do të kemi në këtë periudhë ndarje, sipas asaj që unë e di dhe e ndjek. Megjithatë, nuk do të thotë se ardhmja jonë. Perspektivën tonë europiane duhet të bazojmë në dinamikën e brendshme dhe perspektivën e Shqipërisë. Ne kemi plan paranesh, strategji të brendshme dhe atë duhet të realizojmë. Sipas ministrit Osmani, si zgjidhje e përshtatshme do të ishte që Bullgaria të marrë vendim në qeverinë teknike, pasi siç thot ai, edhe vendimi për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare është vendim teknik. Vendimi për konferencën e parë ndërqeveritare është vendim teknik, sepse vendimi politik për fillim të bisedimeve u sol në mars të vitit të kaluar. Mbajtja e konferencës është një follow-up teknik, gjegjësisht një hap i radhës të implementimit të tashmë një vendimi politik. Vendimi teknik për qeveri teknike, mua më duket shumë e përshtatshme, prandaj mendoj se nuk duhet të dorëzohemi nga mundësia e mbajtjes së konferencës në qershor. Eurokomisari për zgjerim Oliver Varhej dyherë deklaroi se Shqipëria mund të ndahet nga paketi me Maqedoninë e Veriut, duke konsideruar se ajo i ka përmbushur të gjitha kushtet, ndërsa Maqedonia e Veriut duhet të zgjidhë problemin me Bullgarinë. Edhe zëdhënësia e KE-s një ditë më parë deklaroi se ndarja e Shkupit dhe Tiranës është një skenar i mundshëm.